Studii biblic. Letra apostol Pavlit, dërguar hebrejve. Të nderuar miq Radios Ngjallja, sot të vazhdojmë me studimin ton biblik, kemi mbritur deri në kapitullin 10, vargjet 32, dhe sot gjithashtu do të nisim dhe me kapitullin 11. Por, le të nisim me njëherë me vargjet 32 deri në 36 të kapitullit 10 të letrës Apostull Pavlit dërguar hebrejve. Dhe ja se çfarë thonë, sildi ndërment ditë të para në të cilat pasi u ndriçuat, duruat luftë të madhe mundimesh. Herë duke u bërë loj nga bota me të shara me shtrëngime, herë duke u bërë pjestar të atyre që pësojnë të tilla. Sepse treguat dhimbje për mua në vargojnë të mi, edhe e pritet me gëzim rëmbimin e kamisuaj, duke ditur se keni për veten tuaj në qiejt një pasje më të mire të qëndrueshme. Mos e humni pra guximin tuaj, që do të ketë shpërblim të madh, sepse ju keni nevojë për durim, që të bëni vullnetin e Perëndis edhe të merrni premtimin. Autori nuk rresht të inkurajuari lexuesit e tij duke i nxitur të jenë të qëndrueshëm dhe duke u sjellë ndërmend shpërblimin e madh që u kishte sjellë durimi edhe në të kaluarën. Ishin duke ecur në një rrugë të mirë, edhe nuk do të kishte vlerë të dorëzoheshin. Padyshim, nuk mund të mos i mbanin mend ditët e para pas pagëzimit, në të cilat, pasi u ndriçuan, duruan luftë të madhe mundimesh. Tokfjalësh i luftë të madhe, në greqisht është shkruar athlesis, emër që vjen nga folja athleo. Ky është edhe burimi i fjalës atlet në gjuhën shqipe. Në kontekstin e dhënë, i referohet hebrejve të krishterë, të cilët e shfaqen veten si atlet të vërtet të garës shpirtërore, duke duruar plot vuajtje dhe persekutime. Herëher, madje u bën edhe loj nga bota, duke qenë shënjestër të sharjeve e shtrëngimeve publike, ndoshta nënkuptohen rrahje apo edhe burgosje. Kishte raste kur treguan dhimbje edhe për të tjerët që pësonin për hir të Krishtit, duke u bërë pjesëtar të atyre që pësojnë të tilla. Kur besimi në Krishtin u bëshkak për rëmbimin e kamis së tyre, ndoshta pas burgosjes, i rëmbyen gjithçka që zotronin. Ata e pritën këtë me gëzim. Ishin të lumtur që po privoheshin nga çdo gjë materiale, duke ditur se kishin një pasje më të mire të qëndrueshme në qiejt, të cilën askush nuk mund t'ja rëmbente dot. Guximi i shpalljes së besimit në Krishtin do t'u siguronte një shpërblim të madh. Prandaj, nuk duhej kurrësi ta humnin një thesar të tillë. Në rrugëtimin e mbarë që kishin nisur, u nevojitej durim që të vazhdonin të bënin vullnetin e Perëndis, për të marrë premtimin. Dhe vazhdojmë me vargjet 37 deri në 39. Sepse edhe fort pa kohë, edhe do të vi ai që vjen, edhe nuk do të vonoj. Edhe i drejti do të rrojë prej besimit. Edhe në u tërheq ndonjë mbrapa, shpirti im nuk do ta pëlqej atë. Por ne nuk jemi nga ata që tërhiqen prapa për humbje, por nga ata që besojnë për shpëtimin e shpirtit. Këshillat e autorit shoqërohen si përherë me citimet nga shkrimet e shenjta. Në versionin grek të librit të Abakukut, kapitulli 2, vargjet 3 dhe 4, që ndryshon disi nga versioni hebraik, Perëndia thotë: "Sepse dhe fort pa kohë, edhe do të vi ai që vjen, edhe nuk do të vonoj. Edhe i drejti do të rroj prej besimit. Edhe në u tërheq ndonjë mbrapa, shpirti im nuk do të pëlqej atë." Ai që vjen është Mesia. Ardhja e tij e dytë nuk do të vonoj të vi, dhe bashkë me të edhe gjyqi i fundit. Ndërkohë, i drejti kushdo që shpreson në të, do të rroj prej besimit, duke qëndruar i patundur dhe duke ju përkushtuar me gjithë shpirt Mesisë së tij. Sepse në u tërheq prapa i drejti, shpirti i Zotit nuk do të pëlqej atë. Në ardhjen e tij të dytë, apostazia nuk do të mbes pa u dënuar. Sigurisht, autori nuk heziton të qartësoj lexuesit se këto fjalë nuk janë thënë për të treguar se kështu do ta pësonin edhe ata. Toni i fjalëve të tij nuk është as pak kërcënues. Përkundrazi, për hebrejt e krishterë ishte bërë gati një shpërblim i madh. Pra nuk ishin nga ata që tërhiqen prapa për humbje.
me zemër të kapluar nga pabesia. Përkundrazi, zemrat e tyre qenë të vërteta. Këta të drejtë besojnë dhe presin shpëtimin e shpirtit. Tek libri Abakukut, kapitulli 2, Perëndia premtoi se i drejti do të rrojë prej besimit, dhe është pikërisht ky besim në Krishtin që hap dyert e jetës së përjetshme. Dhe tani nderuar miq do të nisim me kapitullin 11. Do të nisim të lexojmë së pari vargjet 1 deri në 3 dhe pikërisht në këto vargje, nga kapitulli 11 deri në kapitullin 12 vargu 2, tema qendrore është qëndroni të patundur në besim, sikurse Etrit. Dhe vazhdojmë menjëherë me leximin e 3 vargjeve të para të kapitullit 11. Edhe besimi është të qenit e gjërave që shpresohen. Dëftimi i punëve që nuk shihen. Sepse me anë të këtij morën dëshmi të mirë të moçmit. Me anë të besimit kuptojmë se jetët u ndërtuan me fjalën e Perëndisë. Ajsa ato që shihen nuk u bën prej gjërave që duken. Pasi në fragmentin e mbarshëm, pra kapitulli 10 vargje 38 dhe 39, autori nxit lexuesit të ngulmojë në besim si komponenti kryesor që mundëson shpëtimin. Tashmë analizon dhe rolin e besimit për gjatë historisë e popullit Izraelit. Në këtë mënyrë, synon t'i nxit ata të imitojnë shembullin e të drejtëve, të cilët trashëguan premtimin me anë të besimit e të durimit të tyre. Nëse do të qëndroni në besim, atëherë do të mund të quheshin Izraelit vërtet, që ecnin në hapat e etërve të tyre. Këta të fundit jetuan gjithë vitet e tyre, duke u mbështetur vetëm në premtimin dhe fjalën e Perëndisë. Prandaj përbëjnë shembuj të denjë për të gjithë krishterët. Tani është koha për të dëshmuar besimin. Shpërblimi do të vijë më vonë. Besimi në vetvete nuk nënkupton diçka të prekshme apo që arrihet të shihet, por një shpërblim që pritet në të ardhmen. Ai është qenit e gjërave që shpresohen, dëftimi i punëve që nuk shihen. Për të qëndruar në këto fjalë, si dëshmohet edhe tek libri Abakukut, kapitulli 2 vargu 4, nevojitet besimi fort në të vërtetat që janë të paperceptueshme nga shqisat. Sepse me anë të këtij morën dëshmi të mirë të moçmit e popullit të Izraelit dhe u pranuan nga Perëndia. Ata për të cilët u shkrua letra, kishin një bazë të fortë besimi vetëm falë prejardhjes së tyre judaike. Sepse si të tillë, besoni se Perëndia e krijoi të gjithë botën nga e mosqena. Kjo dogmë i dallonte judenjt nga të gjithë të tjerët. Besimi i tyre mbështetej fort në gjërat që nuk shihen dhe që nuk mund të perceptohen nëpërmjet shisave, që ishin fjalët e Perëndisë. I gjithë kozmosi u krijua vetëm me anë të fjalës së tij. Mjaftoi që ai të thoshte u bëftë drita dhe drita u bë. Prandaj themi se jetët u ndërtuan me fjalën e Perëndisë. Një gjë e tillë do t'i ngëllonte pa mundur për çdo kënd që nuk beson. Por ne na u bë e njohur nëpërmjet besimit. Ndryshe, nuk do të arrini dot të kuptonim se ato që shihen nuk u bën prej gjërave që duken. Si do të mund të perceptoj dikush që nuk beson se gjithçka që ekziston u ngrit prej hiçit? Vetëm besimi mund të hap syt ndaj një realiteti të tillë. Me anë të besimit, na thot vargu 4 dhe 5 dhe 6 që do të lexojmë tani, Abeli i ofroi Perëndisë therrore më të mirë se Kaini, me anë të së cilës mori dëshmi se është i drejtë, sepse Perëndia dëshmoi për dhuratat e tij. Edhe me anë të saj, ndon se vdiq, ende flet. Me anë të besimit, na vazhdon na thot apostull Pavli, Enoku u zhvendos që të mos shoh vdekje, edhe nuk gjendej, sepse Perëndia e zhvendosi. Sepse më parë se të zhvendosej, kishte dëshmi se i kishte pëlqyer Perëndisë. Edhe pa besim, është e pamundur t'i pëlqejë njeriu atij. Sepse ai që afrohet tek Perëndia, duhet të besojë se është edhe se bëhet shpërblyes për ata që e kërkojnë atë. Për të përforcuar më tej argumentin e tij, autori rikthehet historisë së popullit të Izraelit, duke nisur që nga Abeli, i cili ofroi Perëndisë therrore më të mirë se i vëllai Kaini. Siç na tregohet
tek libri Gjenezës, kapitulli 4, vargjet 1 deri në 5. Theroria e Abelit u bë e pëlqyeshme në sytë e Perëndisë, fal besimit që ai kishte. Nga ana tjetër, Kaini ishte i padrejtë dhe mëkatoi edhe në ofrimin e tij. Mëkati që kishte pushtuar triumfoi mbi të, duke sjell mëkatin tjetër, atë të zilis për vëllan. Prej zilis, Kaini u erësua aq shumë sa që e vrau Abelin. Pra ky i fundit u lartësua për mbi të vëllan vetëm për shkak të besimit. Ai ju afrua Perëndis me një zemër të qashtër, duke i dhënë më të mirën që kishte, sipas përkushtimit të tij të thellë, duke besuar se Zoti do t'ja pranonte ofrimin, por pa pasur asnjë lloj sigurie për këtë gjë. Edhe me të vërtetë mori dëshmi se është i drejtë, sepse Perëndia dëshmoi për dhuratat e tij. Siç përmendëm më lart, Kaini reagoi ndaj kësaj ngjarje duke e vrarë të vëllan dhe zëri i gjakut Abelit vëngonte që nga toka për drejtësi. Prandaj dhe në këtë fragment, autori shkruan se ndonë se vdiq, gjaku i pastër i Abelit ende flet nga thellësitë e tokës, duke dëshmuar edhe sot për drejtësinë dhe besimin e tij, vlera të cilat vdekja nuk mundet do t'i shuaj. Një tjetër shërbëtor i drejtë që jetoi para përmbytjes ishte dhe Enoku. Ky ishte gjithashtu i pëlqyer para Perëndisë dhe prandaj u zhvendos që të mos shoh vdekje, edhe nuk gjendej sepse Perëndia e zhvendosi. Kuptimi i këtyre fjalëve është se Perëndia e mori Enokun trupërisht dhe e shpuri në qiejt, ashtu siç bëri me profetin Ilia. Një interpretim i tillë i këtij fragmenti të librit të Gjenezës mund të shihet qartë edhe tek libri i Urtësisë së Sirakut. Për autorin ton, ky fakt dëshmon veçanërisht për besimin e madh të profetit, sepse më parë se të zhvendosej, kishte dëshmi se i kishte pëlqyer Perëndisë. Si Abeli, ashtu edhe Enoku, kishin një shpresëtari të thellë dhe jeta e tyre ishte e pëlqyeshme nga Perëndia. Megjithse ata nuk ishin të vetëdijshëm për këtë gjë derisa ju tregua. Abelit, kur ju pranua oferta e tij, ndërsa Enokut, kur u lartësua trupërisht pa parë vdekje. Të dy ushtroheshin dhe qëndronin të patundur në besim, pa pasur asnjë siguri apo provë se Zoti do t'i shpërblente. Çfarë tregojnë këta dy shembuj? Pa besim, është e pamundur t'i pëlqejë njeriu Perëndisë. Me të vërtetë, ai që afrohet tek Perëndia duhet të besojë se është edhe se bëhet shpërblyes për ata që kërkojnë atë. Nuk mjafton thjesht të besoj dikush se ka Perëndi. Duhet gjithashtu të besoj se Zoti do t'i shpërblej të gjithë ata që kërkojnë. Si Abeli, ashtu edhe Enoku qëndruan gjatë gjithë jetës besnik në atë që besonin, dhe vetëm në fund morën shpërblimin. I njëjti rrugëtim na pret edhe ne, dhe të gjithë ata që besojnë. E tregojmë veten shërbëtor të denjtë Perëndisë dhe shpresojmë për shpëtimin. Për t'ju afruar të shumë lartit, nevojitet besimi patundur në shpërblimin që ende nuk na është bërë i njohur. Nuk ka asnjë rrugë tjetër. Ata që e braktisin këtë besim nuk do të mund të gjejnë asnjë justifikim në ditën e gjyqit. Edhe këtu nderuar miq, po e mbyllim edhe për sot këtë emision, për të dëgjuar sërish në emisionin e ardhshëm ku do të nisim me vargjet 7, 8, 9 dhe 10 dhe të gjitha vargjet në vazhdim të kapitullit të 11 të letrës së apostull Pavlit dërguar Hebrejve. Dëgjuat studim biblik, letra e apostull Pavlit dërguar Hebrejve.